Pasi gërceu gjithë darkën me striptistat që vllai i ma fitoi në shtëpinë Big Brother si surprizë për festën e beqarisë. Luizi u mundua që të qetësonte Kiarën. Kur festa mbaroi dhe pasi shijoi çdo moment me striptistet, Luizi tha: "Me gjithë respektin që kam për ato gocat që përcyhen, kam Kiarën sa për 1000 balerina. E kam balerin, e kam të dashur, e kam çfarë të duash." Kujtojmë se Luizi do të celebrohet me Kiarën natën e finales madhe të Big Brother VIP. Mbrëmjen e djeshme Big Brother i bëri një surprizë festën e beqarisë Luizit, duke i futur në shtëpi disa nga striptistet e një prej klubeve më të njohura të Tiranës.